Banorët e Torovicës se kanë kthyer në një miting madhështor takimin me liderin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe kandidatin për bashkinë e Lezhës Frank Frokaj. Zbutja e problemeve të këtij fshati me fokus kryesor rikonstruksionin e rrugës dhe eliminimin e përmbytjeve kanë qenë edhe premtimi i kandidatit Frokaj për banorët e Torovicës. Unë sekretari i bashkisë, sekretari i arsimit i bashkisë, ju jap fjalën që do bëjmë maksimumin për zbutjen e problemeve dhe të halleve që ka zona. Problemi i rrugës dhe problemi i kletës ishin dy mulësi, të cilat çdo njeri do të kupton të rëndësin vetëm nëse do të vinte vetë Zoti Basha këtu prezent që të shikonte rrugën dhe kletën. Për kreun e demokratëve Lulzim Basha, kthimi i fushës së Torovicës në një tokë të begat dhe rehabilitimi i plotë i rrugës janë obligimi i kandidatit Frank Frokaj. Programi ynë është i qartë, konkret, i drejtë për drejtë. Frank Frokaj ka folur qartë, Frank Frokaj ka folur me besën e burrit, me besën e masojit ku ju ka ofruar dhe do ta mbaj zotimin e tij. Ulje taksash për Lezhën, ulje taksash për Torovicën. Investimet parave të bashkisë, jo në pllaka në palma, pa aty ku ka më shumë nevojë komuniteti. Pas Torovicës, kreu i opozitës Basha dhe kandidati Frank Frokaj kanë zhvilluar një takim me të rinë.